sigurisht ne jemi mbërthyer mbas shifrave, por un do të preferoja të kuptoja që shteti jon me planifikimin që po i bën buxhetit të saj për llogaritë edhe 632 miliard lekë. Që do të thotë, nëse të gjithë qytetarëve sot ne po pranojmë që kanë një vështirësi ekonomike dhe po i tregohet gishti që ne jemi në luftë, edhe do jemi pak më të varfër. Në fakt, buxheti shtetit edhe qeveria jon pritet të jetë shumë më pasur se sa vitet e kaluara, të paktën në aspektin buxhetor. Ndërkohë që ne na thuhet që inflacioni është shumë i lartë edhe për të njëjtat lekë nuk do marrësh të njëjtën sasi mallrash. Për ato lekë që ne shpenzojmë në fakt vetëm në vitin që lan pas për llogaritë 460 milion euro vetëm nga TVSH-ja që ka marrë, domethënë, ne jemi duke përjetuar një raport jo të drejtë midis asaj që ne po përjetojmë shtetin me arkën më të shëndosh në historinë e vendit, ndërkohë në të njëjtën kohë jemi duke përjetuar ekonominë familjare më të dobët, inflacionin që e përjeton qytetari më poshtë. Është i barabartë si debat. Jo, jo, absolutisht. Shiko, ne a e pranojmë faktin? Unë po përdor argumentat, unë po përdor argumentat e qeverisë. Shiko, që janë kaq para do të thuash si shpërndahen ato taksa. Vetëm ta dish, vetëm po jam. Nëse hyn si shpërndahen, po pasi ti konstitucionet pastaj këto. Nëse hyn si shpërndahen, aty shumë mirë. Aty ngelen ne, si pesi bilion si është shpërndat, pesi bilion. Qafsh mu. Si është shpërndat? Ja ta thonë ngelen se ti e josh. Ta thon, po ta thon. Jo, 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 se ti ngelen. Shiko, ti do ta dish se s'bën. Si është shpërndat? Jo, pa ja. Ja, jo, shiko, ja, pra 100 milion euro njerëzve. Lutem, unë po përdor argumentat e kryeministrit, që i thotë qytetarëve të vet, jemi në luftë, mblidhni ripin, unë s'kam çfarë u bëj, varfëria do ndjehet disi më shumë, edhe banka botërore tregon që në vendin ton ne kemi shtrirën më të në raport popullsie kemi shtrirën më të madhe të varfërisë në vend. Në këtë kuptim, ne jemi duke përjetuar xhepat e qytetarëve sipas kryeministrit, që po do psohen edhe po na inkurajon edhe ndonjëherë na thotësh edhe psikologjike, ndërkohë qeverisja e tij është duke marr në ark më shumë lekë.